sot është e hënë. Festa e Shën Markut. Momenti I shenjt. Lutja e përditshme. Gjatë kohës që po filloj këtë meditim, hyi është këtu I pranishëm. Ai e pije të sime dhe çdo gjëje që më rrethon jetë. Qëndroj në heshtje një moment dhe bëhem e vetëdijshme për praninë e hyjit. O Zot, ma ke dhënë dhuratën e madhe të lirisë. Ma jep hirin që të mund të jem I lirë nga çdo formë urrëtie dhe padurimi. Ma kujto o Zot se në sytë tu të gjithë jemi të barabartë. Si po ndjej vetën për një mend, e pabrengosur, e turbulluar. Ndoshta jam e qetë, e lumtur pse ekzistoj. Por ndoshta e frustruar, e brengosur dhe e zemruar. E pranoj atë çfarë ndjej për një mend, sepse hyj më do pikrisht të tillë, siç jam realisht. Në gjendjen momentale të shpirtit, përqendrohu në tekstin e sotshëm me shpresë, me mirëbesim. Beso se shpirti I shenjt është I pranishëm dhe që ai mundet të të frymëzoj për ta zbuluar çfarë po të flet ky tekst I sotshëm. Lexo. Dëgjo me vëmendje dhe kuptim. Përgjo çfarë po ndodh në zemrën tënde. Ungjill I shenjt sipas Markut, kapitulli 16, rreshtat 15 deri 20. Dhe Jezusi u tha: Dilni në mbar botën e predikojeni ungjillin të gjithë njerëzve. Kush do të besojë e do të pagëzohet, do të shëlbohet, ndërsa kush do të besojë, do të dënohet. Shenjat që do t'i përcjellin ata që do të besojnë, janë këto. Në emër tim, do t'i dëbojnë djajtë, do të flasin gjuhë të reja, në duar do t'i marrin gjerë prindë, e nëse do të pinë ndonjë gjë që sjell vdekjen, nuk do t'u bëj keq. Do t'i vënë duart mbi të sëmurë, e këta do të shërohen. Zotëria, Jezusi, pasi u tha kështu, unë gjitë në qelë, dhe rinë të djathë të hyjit, kurse ata dolen e predikuan gjithkund. Zoti bashkëpunon të me ta dhe përforcon të fjallën me mrekulli që përcillnin.
Sot Kisha kremton festën e Shën Markut, i cili është pothuajse me siguri personi i parë që shkroi një ungjill. Ky pasazh vjen nga fundi i ungjillit që atribuohet Markut, dhe dishepujve të Jezusit u jepet një punë për të bërë. Cila është puna? Dhe çfarë mendon se është puna jote e bazuar në këtë pasazh? Pjesa ungjillit na tregon për shenjat që do t'i shoqërojnë besimtarët. Çfarë janë ato? Në udhëtimin tënd të besimit fetar, a ke vënë re ndonjëherë shenja të këtij lloji midis besimtarëve të krishterë? Do t'a lutë Zotin që këtyre pashkëve të mund t'i lë të gjitha ato gjëra që nuk më çojnë në jetë. Do të mendoj edhe se si më shpëton pagëzimi dhe ma tregon drejtimin e ri në jetë. Tani dëgjoje ndërsa fragmenti lexohet përsëri. Si do ta përshkruaje gjendjen shpirtërore të këtij leximi? Çfarë vëre? Ungjilli i shenjtë sipas Markut, kapitulli 16, rreshtat 15 deri 20. Dhe Jezusi u tha: "Dilni në mbar botën e predikojeni ungjillin të gjithë njerëzve. Kush do të besojë e do të pagëzohet, do të shëlbohet, ndërsa kush s'do të besojë, do të dënohet." Shenjat që do t'i përcjellin ata që do të besojnë, janë këto. Në emër tim, do t'i dëbojnë djajtë, do të flasin gjuhë të reja, në duar do t'i marrin gjerë prindë, e nëse do të pinë do një gjë që sjell vdekjen, nuk do t'u bëj keq. Do t'i vënë duart mbi të sëmurë, e këta do të shërohen. Zotëria, Jezusi, pasi u tha kështu, unë gjitë në qelë, dhe rinë të djathë të hyjit, kurse ata dolën e predikuan gjithkund. Zoti bashkëpunonte me ta dhe përforconte fjalën me mrekulli që përcillnin. Së fundi, këto momente përmbyllëse janë një ftesë për ty që t'i mbledhësh së bashku të gjitha mendimet dhe ndjenja që janë tani në zemrën tënde, dhe t'i kthesh ato në një lutje
me fjalët të tua drejtuar Zotit që po e takon në këtë tekst biblik. Jezusi dëshiron të më shpëtoj nga të gjitha ato gjëra që mund të shkatrojnë shpresën dhe fenë time. Do të lusë për ndim që të shmangem çdo lloj demoni, gjarprinjsh apo helmesh, që më bëjnë person më pak të vlefshëm se që më dëshiron Zoti. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve me ty. Jo, Zot, mos më heq nga bota. Unë i përkas kësaj bote, një botë me gjithë pështjellimin dhe çrregullimin e saj, ashtu si ti përkisje kësaj bote dhe rrezikove të jetoje në të. Nuk po kërkoj një rrugë të mbuluar me lule dhe pa probleme, por të kërkoj të më mbrosh nga e keqja dhe nga leksia që shfaqet në zemrën time. Aty ynë që je në qjell, u shenjtërof të emryt, ardë mbretria jote u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona si falim ne fajtore tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdëatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.